U fol shumë për nepotizmin. Do ta ulim shkollën e nepotizmit. Do t'ja shkulim rënjët nepotizmit. Sa i kam përmbush premtimet partit në pushtet. Për këto, kena me fol me Vetonin dhe me Frashërin në studio. Për juve që nuk e dini, nepotizëm i bjen me shti familjar me t'njofshën pun edhe mos me pot malët dhe kur nëzimësh. Tërzja buqe në post. A, ja nisi kë... O, valoj, të zaga që për tamë. Mos këqyrë me më një lëvës para shtypit se rëp të rej, hedije. O, një zëpët një ka medalje vërtejta në pahe dhe u kry. Mos më thuj mas emisionit tani të zakë, vëllet për më djejë ka trauma rëpit. Mos më thuj tani. Kërcëna, bën shka dush, nuk po më intereson, krejt kam i thonë. Edhe këmarë dhe përgaditun, këmarë me lista. Që, një ka një kam i të numru. Dhe efa ik menager në trust. Inja të ud, bashkë me qikët vetë, punësume në RTK. Qika e qasaj që thash është e punësume në post, tash e ka punësu në ATK. Tre djemë talës të punësum në kek. Bajanak të vet i ka shti njënin Ministrit Bujqësis, tjetrin Ministrit Arsimit. 24 kusheri të katunit i ka punësu në Isjelës, zëtni. Motrat e grus i ka punësu në qerdhe, në kopshte, në shkolla, etë tjera, etë tjera. Lista është shumë e gjatë, kjo ka veç fillimi që shikusi me mujt, me kuptu, qka keni mujt me boju, e qka keni dit me boju për 20 vjet. Apo duket mirë, zëtni? Po, valoj, të zëtë. Pasha, zëtëm dhe zakë shumë mirë për më duket. Se asë një o peqë ty në të zakë, pa merita nuk është të kuash të. A di e ta. Shka e ka fojtë, për që farë merita ki fjallin, zëtë. Po, të zakë, pa meritu, dikush për këty në, pa merita, nuk e shkon për këtë pëzita, kor, nuk e shkon të pëzita. Vesh një sekund, të lutem shumë me gjithë respektin, të zja, buqe, qka, qyshe ka meritu ajo për me punu në post? Hajtë, spjegom ata. Qyshe ka meritu? Po. Aj pat nejtë në onës goti kërës përthej Ilza. Dhe dhe ti ka nejtë, te kry ti ka nejtë në spital. Apo do këtë pak tyja? O ti zotni, e tash për qatë të, tash kjo duhet për qatë shërbim që e ka bo, që ka pas obligim e bo, se ka familjare, tash me punësu në post, apo? Po, qërë, edhe tash me dorën zemër të zjabuqe, edhe ka pos pak pun të lekshti, ka pos pun të hëll, edhe e ka lëdhej vitën me rosin e nëone, që nejti i goti, edhe më dha mënsia dhe këmë shtin pues, qka bet e zak tash, ha? Qka? A bën me mkallëzu qëfar pozite ban të zjabuqe në post? Më bushe qërë. Ha? Qka të zak tash? Qka bet e zak që më ka dhoni mënsia këmë shti? Qka të zak e ka kallëzu vetën? Mirë shumë. Kalojmë të Daja Faik. Daja Faik në trës. Hajtë kalëzëm qka ka të kryjme Daja Faik për me punu në trës. Daja Faik! E ka të kryjme linë e ujtë. E ka kryjme frutin. Kullën e keqë. E ka të kryjme vakcinat. Autoshkullën. Duma të ka të drunët dimnit. Kedri ka të kryjme të zakë qa ka lidhje. Dhe këto vla, po flasë për kualifikime. Qfar fakulteti ka aj për me punu në trës? Aha. Botin. Bozat e arsimit të kjek i ka të zakë. Edhe mos këshyrë me një lëvës, me më këshyrë me më qitë keqë, se fërët mirë e dinë që shna kanë një mu neve dhe e fajek. A dhe për të zakë që mas lufte i këna posë punë të lekshtë, rrë për bëjnë akon pejpareve, s'këna posë cent të bardhë, rrë që këtë dhe e fajek, e li gja gjatë bërë për stemë 10.000 markë, edhe ma vojnë vejlë lehi që e këna këthy paret, për dhe e këna shti dhejnë fajek në trëst. Bile që një 3-4 vjetë edhe djallin ja kom shti në trëst, po te pas ka licën e vjetër. Tu pas ka përzi lista sa më do këtë. Se edhe djallin e vetë ja kom shti në trëst. Po, se një harot mirat që ne ka bëhat e sakë. Që një harot mirat që ne ka bëhat e sakë. Shikur së ndëruar pëshini edhe vetë se deri ku mujnë me shku këta. E pëse me të zakë po këqyrë që shte me mqit kesh para shtypit? Pëse me të zakë po këqyrë të mira që i këmë bëne, të mira që i këmë bëne për me shtramën, për me që për me i paracet, para shtypit si të këqia? Pëse të zakë? Pëse të zakë për me përmen të mira që i këmë bëne, të zakë? Pëse? E do me thonë ty... Pëse të mirë që i këmë bëne nuk këmë qef me përmen, edhe të zakë? A, do me thonë ty nuk po të pengon që po dalin fakte që ke punësu njerëz me të njofshëm, po gajlohesh, po sikletavesh që me t'i përmen të mira që i ke bo, ha? O të zak, një të mirë që ja bëndi kujtë, kërë për mëse përmen, o të zak. Mirë shumë, a kalojnë pak të Ingja të utë? Mo, të zak, mëse prekni të utë, mëse prekni me qikë vetë në RTK. Se fërt mirë, e din që konë rosti me Ingjën të utë, mëse prekni Ingjën të utë për të. Qysh ko ka konë rosti? E din fërt mirë që konë rosti, mëse këshirë, më tash me më qitë keqë para shtypit e para medijavë. Jo, fojtë, po du me ditë. Se fërt mirë, e din që konë rosti, që shëkam rosti me Ingjën të utë. He që atë gështë, fojtë, qysh ko ka konë? A kam sit nije. A o bo, se bepe Ingjën të utë që më ka gjithë, që më ka bashku me grunë temë, Albulenen. A o bo, se bepe. Tash edhe tash, Ingjën, tash më tha, të utë, a tha, vetën, përmë si të një, po talion tha ty ndurë, ta ti e din ta që ka bënë, që kom pos me bo, të zakë, që kom pos me bo, ja kom këthi këtë mirë, ja kom shti që të në RTK, kom shti hajtë, sa mos me nejtë.
Bilaj e theke për të shërim dikon njështë të nesh, po kam qef njështë të nesh, ti ke me dhe në lojme. Po është tina në këtë kërë, thash nërë, qësar del roka me të parin, parin në knej të istrusti, që shku pas me akëtëm se të linë të zakën e. Të përbosh është të maskarot, të përbosh i përshë të zakën. A? Të përbosh i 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 përbosh Për një mësitni, ej, për një mësitni të kanë punësu edhe gajlë se kanë pas. Do në zemër me qatë gru si karake që ja ka qitë tezja, se kjo u konë i halakat krejt, kjo su konë në rrugë zotit, ajo e ka këfil me fjallë tjera. A din që shumë shpesh herë e menoj edhe thamë, ti thamë një ditë, ngëmbre ti, vetan, gjema një punë, keca në postar, atëm dika, vla, se shkova poshtë. Po, jo, ideali e vërteta, ideali. O, ti zëtni, po s'keni lanë bre sen të zez, pabo bre. Sen të zez në këtë ftyrë tokës nuk keni lanë, pabo. Hajde tash me në kalzu për kusherit që i ke punsu një ka një në i sjellë si keratu, falj. Po kusherit, tu jenë kusherit e mi, veç një akun botë miren. Këtë me të zakë, po distancu është, kishe, a bëdenu në nësion me juve, kishe unë nësion kam juve kur zhë, kishe se një farefi si jem. Këtë me të zakë, po bëshë si matrapozi, të po bëshë si i pushtër. Po qysh për mas me punsu kusherit e mi? Pa ka nejnë po me në gjyshës yllëkës, 3 ditë ka nejnë po me zjone për si ka një koshin si na koshin. Dhe që ka nejnë po me, ata kanë obligime nejnë po me, vla. A kanë obligime, a po shëtën, e te se ki obligime për gjyshës tonë me nejnë po me, po shkesh atje në fund sa ka këtë rishe edhe gjyshë me gurë. Se shpytin e kitë për të ndësës, shpytin e kitë për litantit, e për të rokë musën e për të qitë synin. Sëtë musa së shemë e sy, shere jëtë, që të spërbo Qa ko faj ka tu mjëm që se e vëtën vëtën vëtë vendusës? Haj, qa ko faj? Qa ko faj të zakë? Sa adim për që sërju dhe i kejtë për të hoqë, si kejpën të hoqë? Adim? Pse për bërë të trapazë, për për qërë me qitë të minjat që i kombone për me shtrem brënë, për me bënë të këqia? Pse për bërë të trapazë? Në njëre që nuk bënë për dvetin, a i s'bën asë për dvetin. A në njëre nuk meritën respekt. Po adim brënë e që kom hekë mishti 24 vetë një katunit, mishti në i sjelës, bre, ej. Tre vlazën i kufti për një familje, për një nëme. Sa bëjam një dosh më ndru, sa diploma më lëshu, sa kinji më hangër, sa konkursi më qelë. Po, këto e kom bëhën veç për shpirë gjyshes. Ha, mërë nepotist. Po s'keni lonë bre sen të zezë, pa bo sa e një konë qeverisje ju a edin. Kjo është shpifje. Kjo është thjesht një dezinformat që për i bëhet opinionit të gjerë. Ani, qysh ma e kuros gjuhën dhe me ka une me gramatik. A e dimbre që se cili, prej që atyune që i ke punësu ti, se cili ka kualifikime dhe shkollim ma shumë sësati. Nashta të zak mund ata të kjenë kualifikime, por nuk kanë lidhje ma shumë sënë të zak. E besi...